Ideja është normalisht me këtë situatë ku jemi ne me krimin organizuar, me trafiqet e tjerë e tjerë, do duhet kishim një operacion shumë të madh të shtetit kundër fenomenit. Që do thotë, operacionin kupton angazhimin e koordinuar të gjitha strukturave, forcave detare, forca aerore, policisë, po task force, çfarë do të them? Të ka struktura parandaluese, shërbime sekrete që bëjnë ndjekin, që fusin, infiltrojnë në për, ka bashkëpunim me policitë e tjera, me shërbimet. Dhe e para çfarë verifikohet më që ne praktikisht ky operacion nuk ekziston, është thjesht një propagandë që ne po bëjmë etj., por realisht fakti që tu ka sasit pa fund, tonelatat pa fund, dhe që pa fundësisht shkojnë dhe kapin nga policitë e tjera, do thot që këtu s'bët asë, asë për të identifikua aty ku janë, asë për të ndalu qarkullimin mbrenda territorit, asë për të ndalu qarkullimin nga territori shqiptar në territorin e vendeve tjera. Pra, në thelb, ne jemi një shtet inekzistent sepse nuk kontrollojmë të territorin tonë. Po? Pse atë gomonën e kapin radar të forcave italiane, ndërkohë që radar shqiptar janë radar që i kanë sjellë NATO. Janë të njëjtët radar që kanë edhe ka dhe Italia. Gomonën si kapin radarët, ka bështë të madhë. A kishin ndjek me radar?